Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e kremte, lajmërimi i lindjes së Krishtit. Himni. Dritë lajmëruese shëlbimi që engjëlli i sjell Virgjërës, Se orakujt shpejt do të mbushen dhe do të gëzojë bota. Ai që në gji të Atit lind si bir i amshueshëm dhe i nënshtrohet kohës, e zgjedh në këtë tokë nënën. Kushtohet si fli për ne e hyn në gjymtyrët tona, që me gjakun e pafajshëm ta lajë kobin e fajtorëve. E vërteta e bëri njeri, mbuluar me vel të Virgjërës, me mend të pastra e dukshme, Na mbush me dritën tënde. E me shpirt të thjeshtë shërbëtore hyji quhesh, tani në qiej mbretëreshë ji zonja gjithë besnikëve. Ty Jezus të qoftë lavdia, që lind nga një nënë virgjër, bashkë me Atin dhe me Shpirtin, në shekuj të amshueshëm, burim jete. Amen. Antifona e parë, Hyji e dërgoi engjëllin Gabriel te e fejuara e Jozefit, Virgjëra Mari. Psalmi 63. Shpirti i etshëm për Hyjin. O Hyj, Hyji im je ti, qysh në agim të kërkoj. Ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkretë e thatë e pa ujë. Kështu erdha në shejtëroren tënde për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, Sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të të lavdërojë goja ime. Ty do të të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgim natën do të mendoj për ty, sepse ti je bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras nën hijen e krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr për dore. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Hyji e dërgoi engjëllin Gabriel te e fejuara e Jozefit, Virgjëra Mari. Antifona e dytë, E bekuar je ti mbi të gjitha gratë e i bekuar fryti i barkut tënd. Kënga Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit, Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit, Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujëra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hënë, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra, bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vapë, bekojeni Zotin. Vesë e brymë, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e ditë, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit, bekojeni Zotin. Kafshët e egra shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjtë e Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymë të të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujtë në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtit Shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar je ti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. E bekuar je ti mbi të gjitha gratë, e i bekuar fryti i barkut tënd. Antifona e tretë. Për virtyt të fjalës, Virgjëra Mari mbeti shtatzënë dhe e pacënuar e lindi Shëlbuesin. Psalmi 149, Festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve. Le t'i gëzohet Izraeli Krijuesit të vet, bijtë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bien në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paçin lavdinë e Zotit në gojë e shpatën dyteshë në dorë. Për të marrë shpagim mbi paganë, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhirë të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin kaherë të shkruar, ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Për virtyt të fjalës, Virgjëra Mari mbeti shtatzënë dhe e pacenuar e lindi Shëlbuesin. Lexim i shkurtër marrë nga Letra drejtuar Filipianëve kapitulli 2. Jezusi edhe pse me natyrë Hyj, barazinë e vet me të nuk e çmoi si një visar që s'mundet pa të, por ia mohoi vetvetes, e mori natyrën e shërbëtorit dhe u bë i ngjashëm me njerëz, dhe për ka pamja e jashtme dukej vetëm njeri. E përuli vetveten duke u bërë i dëgjueshëm deri në vdekje, mu deri në vdekje në kryq. Përgjigja e shkurtër, Të falemi Mari hirplote Zoti me ty. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty. Je më e bekuar se të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i kraharorit tënd. Zoti me ty. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty. Kënga ungjillore e Benedictus, Antifona, Në dashurinë e tij të madhe që pati për ne, Hyji e dërgoi Birin e vet, që u bë njeri për ne mëkatarët. Kënga Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti Hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit tonë. Se do të na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejtlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Në dashurinë e tij të madhe që pati për ne, Hyji e dërgoi Birin e vet, që u bë njeri për ne mëkatarët. Lutjet e besimtarëve. Sot, ditën e lajmërimit të lindjes së Zotit, e festojmë fillimin e shpëtimit tonë. Për këtë arsye me gëzim dhe me lutje të brohorisim. Ndërmjetëso për ne, o Nënë e Shenjtë. Maria nga engjëlli e mori lajmin e gëzuar. Bëj o Zot që kështu edhe ne me falënderim dhe me gëzim ta pranojmë Shpëtimtarin tonë. Ndërmjetëso për ne, o Nënë e Shenjtë. Ti e shikove përvujtërinë e shërbëtores sate, le të bjerë ndërmend për ne dhe ki mëshirë për ne, o At tejet i mëshirshëm. Ndërmjetëso për ne, o Nënë e Shenjtë. Eva e re ishte e dëgjueshme ndaj fjalës sate hyjnore. Bëj që dhe ne të pajtohemi me vullnetin tënd. Ndërmjetëso për ne, o Nënë e Shenjtë. Zoja Mari, le t'u dalë në ndihmë të mjeruarve, t'u japë guxim atyre që frikësohen, t'i forcojë të dobëtit. Le të lutet për popullin, të ndërmjetësojë për klerin dhe për virgjrat e kushtuara. Ndërmjetëso për ne, o Nënë e Shenjtë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt. Ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi, o Hyj, ti deshe që Fjala jote të bëhej njeri i vërtetë në kraharorin e Virgjërës Mari. Pasi e pranojmë atë për shëlbues, njëherësh njeri të vërtetë e Hyj të vërtetë, bëje të jemi pjesëtarë të natyrës së tij hyjnore. Nëpër Krishtin, Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqe dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.